shumë vite si gazetare, pastaj si moderatore me pagjurmë, që sigurisht është një peshë në vetë, kam përshtypjen, dhe një përgjegjësi të paktën në momentet e para. Sa i ngjan pagjurmë njerëzit humbur? Po i ngjan si motra, e di quajmë. Të njëjtën mision kanë. Mirëmbrëma Odeta. Mirëmbrëma Aida, mirëmbrëma të gjithëve. Quhem Odeta Dume. Jam gazetare emisionit Njerëz të Humbur. Na ndihmoni me informacionin tuaj sepse është bazë e kërkimeve tona. Ke qenë gazetare atëherë, tani sigurisht vijon misioni gazetares dhe moderatores. Ruan ende kontakte me moderatoren e emisionit Njerëz të Humbur? Maida Shtinon. Fatkesisht nuk kam më kontakte me Aida Shtinon. U bë gëlqa vite që në momentin që unë jam shkëputur nga Njerëz të Humbur, kontakte nuk kam patur. Një vit pas u shkëputa nga Njerëz të Humbur që e kaloni një televizion tjetër, kemi pirë vetëm njërë kafe dhe u bë vite që nuk e takoj Aidën. Po çfar ka konkretisht? Në një deklaratë që unë di, Aida është shprehur që nxënësit, nxënës mbeten. O, se di ja unë këtë. Dhe këtu ju është referuar juve? Se di ti po ma thuj, si e kështë thonë dhe njerë? Nxënësit, nxënës mbeten gjithmonë. Pra ju ishit një gazetë. Po, unë nuk e mohoj që jam nxënësi Aidës. Unë ABC-n tek Aida e kam mësuar, por unë di që nxënësit bënë më të mirë, si të mësusi në njerë. Gjithsesi e përshëndet Aida, në që se më shikon. Mirë, okej, ke menduar në njerë që mund tjeti mundshëm një bashkëpunim sërish mes ju të dy? Po, nuk e kam menduar, tani që po më gacmon ti, por unë di të paktën që Aida në intervistat e veta ka thënë që kam hequr dorë nga njerëzit e humbur, dhe Aida merret me kërkimin, me stadion, me zbulimin e këtyre historisë shqiptare, është kryer në një fokus tjetër, në kërkim është, po merret me kërkimin e historisë shqiptare dhe i ka lënë këto. Kështu e di unë aq sa kam lexuar sepse vetë se kam takuar. Okej, pra nuk është se keni patur diçka konkrete në sensin e një debati apo ndonjë gjë që referohet çështjes së misionit tuaj të përbashkët. Jo, Ermali, më sa di unë, jo. S'ka problem, ju flisë vetëm mua, po më tregon të. Jo, jo, vetëm ty. Jam kurios, me ishemi bashkë, ta shbemi biset. Jo, misore. Ermali, të tregoj me si qertë. Të gasmua pak si shumë, por tish për të kuptuar se ndoshta edhe për shkak të kohës jo ka galuar. Unë marrëdhënjet i kam patur shumë të mira me Aidën kur kam qenë gazetare saj. Në momenti që ne undam, rrugët tona undan, normalisht, unë u bë goxha, do më thënë, u bë 4 vite, për 5 vite që punoj në report me emisionin Pagjurmë, që nuk e kam takuar fare Aidën, nuk më ka uruar, në momenti që unë startova, gjithë personat që kanë punuar me mua në Njerëz të Humbur, kolegët e mi të gjithë më kanë uruar në momenti që startova në ekran e Report TV, Aida nuk më ka uruar, mi ka cilë urimet me anë të personave të tjerë, por vetë nuk më ka uruar. Prapë nuk është një gjë e keqe, unë edhe nëse do ndeshe me Aidën, unë nuk jam zënë asnjëherë me Aida Shtinën, e dua fort, kështu që unë dikur e kam quajtur mamin tim Aidën, kur kam punuar. Unë kam qenë e vogël, 19 vjeç, kur punoja me Aidën dhe ajo më mësonte se si duhet të punoja, madje më ka mësuar dhe si shkruhet në Word, më ka mësuar gjërat më elementare dhe unë i quaj si mamin tim. Pavarësisht se koha bën që të ndahesh, unë ruaj respekt për të, edhe për shëndes. Okej, ja, dakord, vetëm kështu, miqësi dhe aspekt pozitivitet duhet kemi.